Shqipëria do të marrë statusin e vendit kandidat pasi të përmbush reformat kyçe të përcaktuara nga Komisioni Europian. Ky është thelbi i rezolutës së miratuar në Komitetin e Jashtëm të Parlamentit Europian me 61 vota pro, 1 kundër dhe 2 abstenim. Rezoluta i bën thirrje Këshillit Europian që të japë Shqipërisë statusin pavonesa, por me kushtin e plotësimit të kërkesave të parashtruara nga Komisioni. Zgjedhjet e vitit 2013 shihen si një test i rëndësishëm i pjekurisë së demokracisë në vend. Rezoluta thekson se forcat politike duhet të zhvillojnë fushat elektorale dhe zgjedhje të lira e të ndershme. Niveli ulët i reformave në gjyqësor ishte një tjetër pikë e konstatuar në rezolut ku shpreh shqetësim për progresin e bërë nga Shqipëria. Gjyqësori duhet të jetë i pakorruptuar, i pavarur dhe transparent, tërheq vëmendjen rezoluta. Në to u përfshin edhe dy amendamentet e propozuara nga kreu i delegacionit për Ballkanin, Eduard Kukan, për hetim të paanshëm të ngjarjeve të 21 janarit dhe çështjen e të burgosurve politik. Partive politike shqiptare u bëhet thirrje që të bashkëpunojnë dhe të gjejnë zgjidhje të menjëhershme për çështjen e ligjeve që kërkojnë 3 të 5-tat. Rezoluta e miratuar në Komitetin e Jashtëm do të votohet në muajin dhjetor në Strasburg, në seancë plenare në Parlamentin Europian, pas vendimit të Këshillit Europian.